Me Andon Kellon, e nisim së bashku këtë komunikim. Andon, përshëndes. Përshëndetje, Aida. Atëherë, çfarë ka ndodhur më herët, sa janë simpatizantë, si do të vijohet me protestën e paralajmëruar gjatë ditës së sotme? Atëherë, Aida, dua ta theksoj se për herë të parë, në fakt, rithemelimi ka sjell një mosbindje civile dhe unë dua ta vërtetoj me plane këtë, me ndihmën e operatorit. Shohim që në kohën kur zhvillohet protesta, rruga është e bllokuar. Pra kjo është një formë e mosbindje civile, Aida, që demokratët kanë bllokuar rrugën e cila lidh, le ta themi, katedralen ortodokse me gjykatën e lartë dhe poshtë është një rrugë mjaft e frekuentuar. Shohim një autobus këtu i cili ka ndaluar, pasagjerët kanë zbritur, ishin disa autobuza dhe 10 automjete të cilat u bllokuan dhe u detyruan të ecin mbrapsht. Pra në një moment le ta themi këtu u shkaktua një kaos trafiku, çfarë i arriti qëllimit, pra që të ketë një mosbindje civile. Aktualisht po zhvillohet protesta, është ulur ritmi i saj pasi janë pritjet vendimit të gjykatës së lartë për vulën dhe logon e Partisë Demokratike. Zoti Berisha mbajti një fjalim rreth 20 minuta, ndodhet nëse shohim edhe nga planet e tanishme, ndodhet në zemër të protestës. Nuk kam fjalime apo asgjë të tillë, nuk ka asnjë skenar për shembull për të mashuar drejt prokurorisë posaçme aty, drejt gjykatës posaçme aty ku do të ketë seancën në orën 11, ku prokuroria e posaçme datë 22 dhjetor kërkoi arrest shtëpie me mikqyrje policore për zotin Berisha dhe ndërprerje të komunikimit me të gjithë personat që nuk bashkëton. Pra zoti Berisha bashkëton vetëm me zonjën Liri Berisha dhe do të ndaloj të komunikoj me çdo po. Pra Flamur Noka i flet në vesh, është me Luciano Bolçin, Sali Berisha, por çfarë spikatin, atë se çfarë tha i vetëm pak minuta më parë, se duhet lexojmë në rreshta, duhet marrim edhe mesazhet, çfarë tha Berisha? Zoti Berisha në fakt ja bëri qartë protestuesve të vetë, demokratëve, të cilët janë disa dhjetra që janë mbledhur ditën e sotshme, pritej më shumë për hir të vërtetës nga qytetarët që kemi pyetur, se ai po burgoset. Ai theksoi se në fakt opozita do të vijojë më fuqishëm se kur dhe deklaroi se është ai kryetari i burgosur apo jo i Partisë Demokratike të rithemelimit. Në fakt, zoti Berisha ka paralajmëruar ditën e sotshme dy vendimet e gjykatës lartë dhe gjykatës posaçme. Ai tha se nuk pret surpriza nga gjyqtarët, pasi sipas tij, si gjykata e lartë, si gjykata e posaçme merr urdhra vetëm nga kryeministri Edi Rama dhe kjo është vetëm tani kemi një marshim, Aida. Nuk e di se ku po shkojnë në destinacionin. Ose pyetja është në fakt e tillë, Andon, që ne të kuptojmë, ka apo jo sot një strategji, se dakord e bllokuan ata autobusin aty, lanë disa qytetarë pa udhëtuar, ju e cilësuat si një element të mosbindjes civile, po nga ana tjetër, kush është strategjia, çfarë do të ndodhë? Me të gjitha gjasat nuk e kam të konfirmuar ende, Aida, por destinacioni vetëm mbetet prokuroria e posaçme, ose ndoshta do të jetë një tur, një marshim rreth Tiranës i zotit Berisha, por ne në fakt nëse duam t'i ndjekim duhet të shkëputemi pak, Aida, pasi ritmi i marshimit është tepër i lartë.